Të dashur miq, sot kemi të ftuar Ebrin Fakin, ish futbollist i kombëtares edhe shumë klube në Europë, gjithashtu një kohë të shkurtër edhe në kampionatin shqiptar. Miqësherë edhe vin, faleminderit që gjetë kohën e mundësinë për të na ndihmuar. Faleminderit ty Skënder dhe me qenëse ta filloj me një urim, kështu privatisht kemi uruar. Lapse. Po, jo, është diçka që kur ma ke thënë si ide, më ka gjithmonë ëndrat janë pa leke pare punës dhe kur ke mundësi ti bësh realitet, pse jo? Vina ke vore që asnjë show, asnjë debat publik për rroba, për politikë, për divorce, për shkollat, për shqetësimet, nuk ftoj një sportist ose ish sportist, si kam thënë. Po, shiko, prandaj dhe ne jemi gjithë thonë që jemi kështu, po ne jemi shumë mendje hapur, Skënder, sepse ne në të gjëja jonë një mirë presin gjithë, se ke vënë sa herë kanë ndeshjet më dhaja, sidomos këtu në stadium, sa herë janë këto evenimentet më dhaja, botërore, të europiane, bëjnë emisione sportive dhe në to ka një ose dy futbolist, dhe pastaj pjesa tjetër janë të gjitha fuqat e mundshme. Që kanë drejtën e vetë, po. Ndërsa e kundërta nuk ndodhë kur. Nuk ndodhë kur, nuk e di pse, por nuk ndodhë. Ose ndodhë në një show, nuk e di. Çfarë, por në përgjithësi nuk ndodhë. Pra ndaj dhe thash që ne mundi bëjmë gjitha, kjo të regon që... Ti e me mikun ta dhe e në shpitate, këshu i që do mundohem të prekim nga gjithë. Vini, e kena traditë se s'kemi mund të shkojmë. Njerëz dhe mërzitën me të kalumën, po unë kam qep në këtë moshë jam në gjithë miqtë i mi edhe ishat kanë gjelë kjo paragrafi ish, të flasim pak për... Se nuk din çdo gjë, të kapin vetëm, nështë atë kërë një shep, vetëm pjesën e fundit kërë qenë analist ose kërë e opinionet, po nuk din se qëfar karvarë që ke kalu, unë dhe ti e shumë tjerë. Të gjithë. Pa tjetër, si një lap 300 karat që ke fillu në blorë, dhe ja. Pa tjetër. Unë nuk bes disem që ta digjoj nga gjdo kush, kur e thot gjdo herë. Sepse aty ka filluar. Mu më jep nëjësi kur... Aty ka filluar dhe ajo është pjesë shumë nostalgjike e jona. Duke pas parasysh që edhe kushtet e atyre viteve që dihet, që edhe mua më ka ka pak më të vogël, ti e ke jetuar dhe më tepër, po është pjesë shumë e rëndësishme, sepse në aty kemi filluar me ato topat që herë fryshin, herë shfryshin, herë zbathur, herë me në një palë atlete nga to gjysë të shqyërat, qëfar në gjendej, për sëri në ishim aty, dhe më thënë, sidomos të shtunave të dilave kërë këshim pushim, që sa zgjoheshim edhe deri sa flinim, ishim aty, ishim të rrugët, ishim me top, ishim duke luajtur, pavarësisht futbol, basketbol, zhëlloj, sport. Paraj sa me mëndë nuk e marrua asë njerë pjesën e parë të një ndeshje në televizor, ku isha i vogël, pa dalë direkt për lidhë për vete. Absolutisht, kjo e bën dhe atë, se themi tashmë s'ka më sprodhohet më, tashmë ka zhngurtësuar shumë situata, ti e shef ka shumë pak futbol rruge, pa tjetër shumër më pak fusha në krasi me popullësin. Gjërë organizume, koha shumë e shkurtër. Edhe prindri tashmë në periudën e sotme, se cili duhet punoj, e ka shumë të vështirë që ta qoj fëmijën majtas djathas. Në momentin e durëm. Kursa tere thjesht ti dire nga shpia ishin në rrugë, pavarësisht kishte gurje, kishte gropa, kishte nuk e disha, një top, dy gurje bëri portën dhe... Kemi jemi përballu ma shpet me veshësit dhe jemi adoptu shumë ma shpet se shumë fëmi të shese. Ti ke fëmi, shqyë zotit, ke pak të rritur, po edhe në të moshje, pa një mentatë, nështë ati ti nuk ndjeshi sigur që të pritë të dale vetëm, po. Me thuj që kush ka qenaj që të ka ka përdore edhe të ka fut në mëshinat e... Atërë... Pa e që më rritat, se ka mund t'jen shumë aktor, po po them një person që të pak ka qenë vendimtar të... Ne, unë vlorë, kam mjetuar të zone skeles 200 metra nga stadiumi. Asë 150-200 metra nga stadiumi. Edhe ajo kopa ka shumë në vlorë, gjdo lagje po thuaj se kishtë një fush. Ashtu, si të thashtë në par, jo perfekte, po kishtë një fush. Dhe unë besoj që ajo ka qenë periuda ku edhe klasa sportive ishin shumë të organizora, plus fushave në përlagje, kishtë edhe klasa sportive. Dhe unë atë kohë faktikisht e kam filluar futbolin me një ish futbolist
të shquar të atyre viteve me oranë gjafën, është edhe buriteze sime, është familje, si tu është. Kam fillë, pas taj kam vazhduar... Ti e ma menë oranën e kipin e parë? E mbaj menë shumë pak. Shumë pak, kam qenë një vogël, me thënë të vërtetën, kur e shifja në ato vite. E pëse jemi shokë, kemi diferencë moshe. Ska pas letarë më të forte. Më thënë, kam pak në memorje dhe më të për me të treguar. Po mërë të përforcim në atë kohë, nga ekipet e. Po, paralelisht pas taj, unë, shkolla ime 8 vjeçare, që e shkolla Ismail Qemali, e cila në atë periud kishte dy klasa sportive, kishin edhe volleyball, më falë, edhe basketbol, edhe futbol. Dhe në atë periud pastaj kam vazhduar me trener Fatmir Gjebrea, nuk e di njëfë si emër, ka qenë profesor, nuk ka qenë shumë i njoftur, si ishë futbolist, nuk jam i sigur, tani që ka qenë apo jo, po ka qenë profesor, ka qenë edukator, në edukonte, si pjesë madhe, në edukonte dhe në stërviste. Dhe unë, më thëmë, edhe për faktin se nga ana fizike, si fëmi kam qenë më i zhvilluar se sa moshatarët e mi, gjithmoni bëja hapat më për para. Në qëfë se isha, kotë po themë, 10 vjeç, gjithmoni aktivizohesha me 11 dhe 12. Kjo për shkak edhe të fizikut që më ndimonte. Dhe këshu besoj këto kanë qenë të parët Vasi Ruti, pasaj vazhdoj pak, në periudën e fundit, ku a i la futbolin dhe umor Vasiru që dhe një farpike dhe pastaj, mendoj që vlen për të theksuar, pak të më performimin tim, jo vetëm si sportist, edhe si njeri, edhe si profesionist, në gjdo aspekt, do të aveqoj nga gjithë të tjerët me gjitha gjion. Nuk e i vetë në besoj në lorë. Pa thuaj si gjithë. Unë besoj që a i ishte, se kuptoj, deri në moshin që a i të mërë të ndorë, ti ishe fmi, praktikisht, ishte 13-14 vjeqë. Ishte periuda që a i të ti kaloje të ka i. Dhe imagino, për të kaluar të ekipi para të rinjëve që ka pasur atëre profesor me gjithi, unë me ndoj që në Vlorë, seleksionoheshin, po të them, ka pasur 4 ekipe paralel. A ty këmë me në, se sa i mirë në këmë pasë shokë dhe në ekipe dhe... E maj me Gjitin, në ishe me Partizani, pletin të Marina, të shkollë e Marines, me Gjitin bëtë të servite aty. Pa aty këmi, aty jemi servitu. E pa e shef që e... Aty jemi servitu, aty ka qenë fusha jonë. Kam qenë 18 vjeçtë e Partizani, po se arre ku qarë për kushtimi e qëfar asho kishte. Atere, unë po të themë Skënder që aji të jepte ato, si të është ato... injekcionet e para që ti kaloje nga fëmi dhe filojeshe pak në pak dhe burëroshe. Konceptin e parë të profesionet. Unë aty, në njëse kur i kujtoj pas taj dhe më vonë, qëfar stërvitjesh, aty për e të parë filuam që të bënim fazë predatore të mirë filt, duke filuar nga gjitha etapat, nga para se të filojnë sezoni, sigurisht. Një lojë si ekipi parë. 100% si ekipi parë, me një disiplin të jasë zakonqme, pa kushte, me zero kushte. Me zero kushte. Më të thënë, iknim atje, zhvishëshim atje, ndrojshme dhe shi, bor, bresher, ftot, djel. Mbaj mënd, Skënder, në një moment caktuar, se me gjithi kishte gogja i respektuar në Vlorë, profesor me gjithi, në një moment caktuar, aty të ka jo fusha jonë të fushën Marines, ku në stërviteshim, një, se di se si e gjithi nga këto ku ishin këto minjerat, gjithi një kabin druri. Sepse, imaginon e fëmi, këpëton, fëmi, shkonim aty, zhvisheshim aty, shiu aty, robat që gjelinim në i lakte, ato i vishnim, shkonim prapë në shpije, këpëton, se si shte as afër Vlorës, pra të periu shte gogja distancë nga shpija që të shkonim atje për të stërvitur. Gjitë një gabin druri, edhe mbaj mund të shprejnë e famë që quna më në fundu bëmë e shtëpizën tonë, vetëm që të fusim kokën bërënda. Po qa viti kesh ku me të Vlorë? Me ekipën e parë besoj kam qënë dikut të viti 94. Ishte një periud ku 93-94. Me ekipën e parë po. Dhe me të thënë ka qënë një periud ku shumë litar shkonin vini me dena 92-93 unë bajt me atë situash me atë brezën e vjetër. Një moment caktuar ata pati një bum të madh, ikën po thoi se gjithë. Edhe ne si ishim nga të rinjë, po thuaj që gjithë nga kaluam të ekipi parë. Edhe dytë këtë qënë dikut e viti 94, ku këmi qënë unë, Geri Qipi, Ervin Skella,
Po, cât kujtoj tani. Po kaloj te qeremi deri von apo jo, ja, me mushi. Po qeremi i këta ishin venin e vinin gjithë, vetëm ne rinim aty. Gjithë ta brezi këtyre hiknin, nuk e di shkonin, kërkonin fatin diku tjetër dhe po, dhe kthehen. Po kanë Greqia këtu prapë. Kurse ne rinim aty, stërviteshim, si thua, ndiqnim ëndrën tonë, ishte akoma periudha që ne ndiqnim ëndrën. Hapi park i bi parë një herë mos e ne. Po. Ishte nuk e haroj kur, domethënë atë vit trajner ka qenë Mont Liçaj. Ka qenë Mont Liçaj, një trener ekspert, edhe pse duhet të thënë që duhet ta theksoj që në fillimet e veta, nuk ja, tani që i kuptoj gjërat, nuk është se isha, edhe pse më thriti, nuk isha nga të preferuarit e ti. Edhe ishte, ka qenë një periudhë e shkurtër, ku herë hyja, dilja, hyrja, nuk isha, më thënë, s'po e krijoja atë stabilitetin duke luajtur vazhdimisht, dhe në atë periudhë kam përshtypjen kam pasur kërkesa nga Partizani jot. Kam përshtypjen Sul Starova merrte timat shpeshherë, më kishte qef Sula në atë periudhë. Merrte timat në telefon që sillet djalin këtu, po këtu kam përshtypjen që unë kam pranuar konflikt interesash bashkë. Nuk kam pranuar kur Skënder dhe tani e kujtoj me shumë krenari, sepse ëndra ime ishte që t'ja dilja aty. Dhe i thosha timati gjithmonë që unë s'do lëviz që këtu. Po vlenjatët kanë qenë të lidhur shumë me klubin e vetë. Nuk s'lëviz që këtu deri sa t'ja... Dhe ka ardhë një dit të bugur që ke pasysh që dhe Mont Liçaj, Montit më dhe ju mbush Montja, më dha shancin disa ndeshje resht, edhe sa këshu ishtë atere, takon timati edhe i thot kërkoj ndjes. Dhe më dhe i kam grën deri diku hakun. Onesa. Jo, ideja është që me respekt janë ndryshme dhe. Me respekt maksimal, nuk thjesht po e tregoj si histori. Si histori si Mondi ka qenë i përkushtuar me Marush Këndinë i lidhur me. Jo, trener ekspert. Domethënë është trener i njihte futbollin jashtëzakonisht shumë. Jashtëzakonisht. Unë kam arritur në lutje me Mondin në periudhën e fundit të Mondit. Me su shoqene që e qotë të ovi 100 metra, kute, që s'kishe shpeci, por... Unë si futbolist nuk e mbaj mënd, ja, po si trener, si trener e kam përjetuar disa vjetë ekspert. Nuk kanë shumë ekspert. Ndryshime mes asaj që ka lujtë, asaj që ka bose. Unë kam respekt për ta. Pa dyshim. Ne jemi shoke, jemi miqë, pa mashtë si kemi diferencë moshe dhe rrim shpesh, konsumojmë ko. Unë se dhja që kemë ndru gjitha klube. E vërtet, po, klubi që t'pyta, nuk është sot, po ta... 97-ën t'i ikë në Spanjë? 97-ën, ta tërgoj dhe historinë, në historia ishte jo, kjo... Po më habit 97-ën, 97-ën t'i ikë si ka qenë po të... Se ka histori kjo, nuk është nuk fluturova gjithkova në dhe në periudhë, lëvizja ishte shumë vështirë për të lëvizur. Në Spanjë, ishte periudha në kampionati 96-97, ku ne kishim krijuar në Vlorë një ekip fantastik. Ishte koha që ke pasur futbolli pësoi një zbeje diku nga 94. Eksot, madhe dhe. Pësoi zbeje të jashtëzakonshme. Dhe 95 pastaj me okay, e ndihmuar dhe nga ato firmat piramidale dhe nga ato po ne se. Po çfarë ndjeje ka ato dhan? Si kemi në dorë? Po kanë kontribuar në futboll ato për shkurt. Kanë kontribuar në futboll. Realisht s'kanë jo. Ato po kanë kontribuar aty nga 95-a futbolli u filloi të rikthehej. Ty s'ka interesu si letarë ku i ka gjetë x i legët. Rëndësi ka që ka dashmi investu në futbol, pjesa tjetë i ta këtë i dhe kujtë. Absolutisht. E di që Vlora në atë kohë... Dhe po them në 95 në filloj të kthej rrug, dhe më dhe nga jo tatë pjeta që mori, filloj pasaj të rikthej, dhe 96-97 ka filluar një kampionat fantastik, më beso, kemi qenë, Vlora, Tirana, Partizani, Durrësi, Shkodra, dhe më thëmë kemi qenë Dinamo, mund të themë kemi qenë 6-7 ekipe. Në me 95-ën se kam artu, për 3 mujë kam lytë me këtë nga Gjumania. Pretendem që luftonin të gjitha për titull. Ka qenë kampionat, u rikthye si kampionati para vitën 90, shumë i fort dhe shumë, po për fatë të keqë, në mes të 96-ës u ndërpre, në janar, në dhjetor të 96-ës u ndërpre. Dhe ideja ishte që unë, në nëntor të 96-ës, kam bërë deputimin tim me kombëtaren A, isha me shpresat, kam qenë me ekipin shpresat me Profesor Astridin, Profesor Astridin atë periudhë kaloi te ekipi par, dhe mori 2-3 nga ne, kaloi direkt. Shkodën Turqi, botë në ishë. Jo,
ai ka qenë ndeshje miqësore. Miqësore, po them. Turqia ka qenë më vonë. Ndeshjen e parë zyrtare kam lozur në ose 8-tor ose 9-tor të 96-s në Irlandën e Veriut. Ndeshjen e parë zyrtare. Dhe pastaj ndodhen këto që ndodhen, që ta lidh me Spanjën. Ndodhen këto që ndodhen, filloi 97-a ne si ishim gjikuni, sidomos në Vlorë, s'kishim çfarë të bëjmë as të vitje, s'kishim mundësi as të luajmë. Po këtu në Tiranë deri diku jeta mund të them që vazhdonte, Vlora ishte zero. S'kishte. Dhe atëherë se me këto si lidheshim me federatën nëpërmjet kë nuk e di telefonave të prishur që ishin atko. Edhe më marr ka qenë Betçel atëherë koordinator që merrej me ndërlidhjen. Edhe thot Ervin, edhe persona Stridi fatikisht të dy më kanë marrë, më kanë thënë Ervin, tani ju ti e pas tërvitje, kështu që automatikisht do kthehesh te ekipi Shpresa. Është e pamundur që pa u stërvitur, pa luajtur, që dhe ndeshjet ishin diku nga fundi marsit, mos gaboj, që do luashin, kishim dy ndeshje zyrtare që do luanim me Ukrainën dhe me Gjermaninë atë periudhë me ekipet që luante ekipi A, luante edhe ekipi Shpresa. Kështu ishte sikur organizimi, shkonin bashkë. Ka qenë deri vitosa. Dhe ndeshjet ishin këtu. Ditë përpara lutë Shpresat. Ndeshjet ishin ditë përpara lutë Shpresat, ta sqaroj ditën e lutës kombëtare. Kush nuk lutet me Shpresat mund t'i afrohet kombëtarës nëse ishin në planet. Absolutisht. Dhe në atë periudhë ndeshjet ishin për të zhvilluar Shqipërinë, ndërkohë që këtu s'mund të bëj gjë, për kaosin dhe mori edhe mori Spanja përsipër për të zhvilluar të gjitha, mori organizimin, shpenzime, të gjitha, domethënë u tregua Spanja lutet kundër Gjermanisë, lutet kundër. Dhe kështu kemi shkuar në Spanjë. Me thuj për veten tate. Dhe në atë periudhë si ishte momenti kur si lërmun. Po pra, më morën telefon, ne ishim në Vlorë, në Vlorë ishim bllokuar, s'kishte si të vije këtu. Unë kam qenë me Gerin, me Çipin. Mos haroj, ne të dy kemi qenë vetëm. Ndoshta uroj mos të kem harruar dikë, se po kam vërtetë që vetëm ne të dy kemi qenë në atë periudhë. Edhe na merr Besnik Çela në telefon, thotë, jeni të ftuar, po si do vini në smarin përsipër? Parash. Dhe aty disa miqë tanë kemi organizuar dy makina, kështu ka qakqe, si ishte në atë periudhë, rrugët ishin bosh, nuk e dija se si kemi ardhur, në kanë lënë derë në yrjet të kryeqytetit, kërë kemi ardhur në federat, gjithë janë abit. Erdhë gjallë. Si erdhët. Si erdhët. Dhe aty pas e kemi ikë në Spanjë, me ide në qarë që unë e kësha mbledhë mundin që nuk do kthehesha. Do kthehesha. Me atë situatë nuk mund të kthehesha. Aty kam pas një mikun tim, i cili Nikolin Janina, të cilin e përshëndes në përmjet podcastit tënë, mik shumë i mirë, a jeton të prej vitesh në Spanjë, kisha që dhe njërë tjetër për parët e gaj, edhe kisha ndarë mëndjen që unë do rria aty. Sa të mjepit shansi e parë? Shkuam aty, mbaruam ndeshjet, nga Granada, se luanim në Granada atere, në Madrid, ata e dinin, unë damë 8-9 quna, nga ekipi Shpresa ishin gjithë, që nuk u këthujem, me Neville Dede, Ulik Skotri, e plot quna të tjerë. Brezitorën edhe ndënjim. Aty pasaj kam ndënju 3 muaj, 4 muaj, Federata Spanjolle na i siguroj gjitha me ushqim, me fjetje, mund të stërvite që në atë kohë vetë, kuptohet të qendra sportive Realit të Madridit, se kishim shumë afer, dhe për ndënjë rinim të hoteli ku rinin gjithë të ekipet e moshave të Realit. Aty kemi ndënjë 3-4 muaj, dhe nga aty, shkonim stërviteshim të këte fusha, aty është stërviteshim vetë. Edhe këj miku im në atë periudhë më bëri lidhje me një manager, aty i cili sigurisht më organizoi një test, një provë në Toledo dhe shkoja e vija me tren çdo ditë në Toledo, stërvitesha, kthehesha, stërvitesha, dhe derisa në verë më dhanë një kontratë. Ja, kështu filloha. Si të duk të experience? Tuk a duk parajs me kushtet që i largohen? Absolutisht, shko, me kushtet... Po them nivelin, teknikisht nivelin së duk. E vonim nivelin teknik. Sidomos Spanja në atë periudhë për ne, ishte pak e vështirë. Ne ishim te për tipa robust, fizik, kërkonim për plasje, këshu loj futboli, ishim, kurse atje ishte, kishte taktikën, kishte teknikën, kishte këto grimcat,
Ishte çdo gjë 1 metër, 2 metër, 1 metër, 2 metër. Sa kohë luajtat? Një vit. Po ndonjë gati një vit atje. Edhe nga aty pastaj ke shkuar në Frankfurt? Jo, jo, nga aty, nga Spanja pastaj kam kaluar në Gjermani, ashtu me ato çanta tona. Në Frankfurt po them. Jo. Në Frankfurt ka qenë skela, mos më ngatro. Jo, po pse në Frankfurt? Ne s'kam qenë asnjëherë në Frankfurt. Ah, ke qenë. Në Frankfurt ka qenë. Në Mainz ku ke qenë? Un nga aty kam qenë në Hanover. Në Hanover ke qenë. Me Lal, po para se të shkoj në Hanover, kam qenë në një ekip kategorisë të tretë. Eintracht Nordhorn, quaj. Nordhorn. Aty kam luajtur për 3 muaj. Më thënë kam shkuar në shtator deri në dhjetor. Edhe në dhjetor pastaj kam kaluar, kam shkuar te Hanover 96, që aty kam ritakuar Lalën, si tose me Lalën një fesha 192-shin, pasi kur kem ikur në Gjermani, me komptarën 16 vjeçare, në ata 16 lojtarë ta ka treguar Lala, 6 janë këthyer, 10 kanë denjë, nuk kam që një nga ata 6. Ki qenë e listën e... Një nga ata 6 që u këthyen. Jenë e listën e... I dim gjitha, sa ko lutet të Hanoveri? Hanoveri kam dojnë për gati... gati një sezon dhe atje. Ke shkuar në Duisburg? Në Duisburg pastaj është më vonë, shumë kohë më vonë. Ke ndruar shumë ekipe. Shumë ma thuj që ke shkuar edhe në Genk pastaj. Në Genk kam qenë në vitin 2001, 2001. Bas Genkut pastaj kam qenë në Duisburg dhe aty pothuajse e kam mbyllur se aty. Ma thuj çik vini. Se ishte i gjatë, më thon drejtën edhe. Shumë i gjatë për ta treguar. Jo, se kam për këtë, kam fjalën logaritë për epicinash. Shumë. Unë vazhdimisht që adipse se edhe, Altini shumë original ku erdi. Një loj kuptimi kësajt, njerëz të flasin pa komplekse, e të regoj gjithë shka, si që po të regon ti. Edhe më kanë marrë njerëz, më kanë marrë edhe personë në këtuni, po edhe njerëz që janë të sportit, një ka po përshtyu për thjersia, një edhe mënyra se si të regojnë, da që edhe ti. Do të kemi turp nga shkora jam. Po jo që turpi, ajo është për qenë krenar. A i që thejë ti të vishë me makinë edhe habitën shokët 150 km largë, si ka mundësi që erë gjallë, ose kush i soli, logoj që farë situatë. Pyesni Besnik Çelën sot, është habitur kur më ka parë mua dhe Gerry Çipin ndërë federatës. Cila eksperiencë që të thutë, jam të aknoj në shpirti që për jashtë flaske, eksperiencë më e mirë, momenti më i mirë jo të i karierës? Kam kaluar periudat të vështira, duhet të në Skënder. Jo, pëse duhet i... Po të vështirat, kush nuk kalu ka periudat të vështira? Në qa kuptimi, ajo që... Jo, kam shef... Se sot i kuptoj të gjitha. Po patë. Kjo është problem që sot i kuptoj. Ajo që ne kemi vojtër më shumë, si do mos brezion, ne din gjithë që jeta është udhkryq. është udhkryq që për çdo njeri është, futbolli ka akoma më të për kryzime. Në qëfë se një jetë normale t'je ke këshu, futbolli ne ke... Dhe problemi është që ne kemi vojtur faktin për të pasur dikë që t'na jepte një drejtimin e dur. Ne kemi ikur gjithmonë, i kemi dhënë drejtimin që kemi parë, drejtimin e parë, dhe gjithmonë drejtimi, në përgjithësi kemi marë drejtimet e gabuara. Po s'ke pas i konsulent, s'ke pas lidhe, s'ke pas kush me të bënd. Kjo është pjesa që vuaj dhe kjo ndryshimi i ekipeve... Mos e vuaj shumë se... Jo, nuk e vuaj. Kjo është pjesa që më bënd që... Logarit brezi tjetër, brezi im? Akoma dhe më kesh. Kavi shumë pak. Akoma dhe më kesh. Se vini se e përsëri, se e bashkë bisedim. Po, duhet të them që... Unë i kam të regu edhe... Se ishin gjithë shokë tonë këtu. S'kom pas asë një kasetë, një gazetë sporti popullor, shqiptar, nuk di, popullor ka qenë atëherë, fotografi ime, asë një lloj informacioni. Unë do të me bredh me çanta në shpinë, fushë, me të regu që jam sportist. Shqipëshin këshu dhe shënë, sepse së në njëfte, një dhe dyta, po, unë si kujtoj të këshia shumë, këse unë i kujtoj vetëm të mirat, në kuptimin e kësaj se... Jo, shko, qdo ishe eksperiencë, me të mirat dhe këshia dhe veta, ishe eksperiencë. Po unë e pengjeve si avle mua shumë. Profesionalisht e kam thënë shumë herë, e kam thënë dhe privatisht dhe me miqtë e mi dhe me shokët e mi. Profesionalisht dhe gjithë që ditën, po pas ju a shpegoj e kuptojnë, për mua profesionalisht ka qenë viti më i bukur dhe më i vështirë viti që kam qenë në Genk. A të bërë përse? E di pse, për arsye sepse në atë vit kam lëzur 5 minuta. Ti habite që kam lëtë për shumë arsye që s'ka rëndësi tani, edhe për gabimet e mija, po edhe për shumë arsye të tjera. Por nga ana tjetër,
në beso, është viti që kam mësuar më shumë nga futbolli. Në çka kuptimi? Në kuptimi që kam pas një trener i cili s'ma dha shansin, thash për shumë arsye që s'ka rëndësi tani, po kam mësuar aq shumë nga ai trener sa të gjitha çka kam sot të akumuluara në kokë, si duhet të jetë futbolli apo si duhet të luhet apo si duhet të stërvitet apo si duhet të ajtohet futbolli, i kam mësuar nga ai. Belga po. Ka qenë holandez, Ferguson quhej. Nuk ishte shumë i famshëm, ka qenë dikur asistent i Van Gaalit te Ajaxi, dhe më ka dhënë një kultur ai vit për futbollin që unë sot tek sa dite, ato që mbaj, të më thëmë bazat e asaj, si unë e përfityroj, si unë e shoh futbollin, i kam nga ai vit. I ke regjistruar mendjen edhe ti. I kam regjistruar mendjen më stërvitjet po, aty, mënyrën si ai luante futbollin, mënyrën, ndoshta dhe ishte dhe në shijet e mia dhe ashtu si më pëlqente mua. Por nga ana tjetër, e shijova, imagjino ta shijosh gjithë sezonin nga pankina. Dhe prap ti je i lumtur. Edhe prap ke mësuar, edhe prap ke. Se kam mësuar më shumë se çdo gjë tjetër. Edhe më fal. Imagjino ti një trajner që më ka dhënë goxha, që më ka ngelur, edhe pse ka qenë kohë shkurtër, më ka lënë goxha impact ka qenë dosena. Kur ka ardhur me kombëtarin, ka qenë një periudhë shumë e shkurtër. Dhe ai ka qenë, domethën, kur fliste për ai për futbollin, fliste gjëra, nuk fliste shumë, po thoshte ça gjëra, që kanë përshtypjen kush kishte dy parë trunkok. I ngeleshin këtu nuk i harrohen kur. Janë me sens ato ngelen, janë. Është e rëndësishme si ja transmeton lojtarit ato. Sa sakt ja dërgon mesazhin. Ekipi kombëtar që luajt deri në 2002-shën apo? Kam përshtypjen 2004. Deri në 2004. E kam folur me profesor Astritin e Maltinin edhe me Bogdanin, vite sakrifice që thaj ti edhe po me për fat grup Brez i Talentum, Brez. Kemi qenë Brez. Brez i mirë. Edhe Brez i mirë ka qenë i mirë, po për klasë me Brezin tat. Sho, gjithë Brezat kanë qenë të mirë për kone vetë. Sepse atë që thaj ti. Njërën si jemi si janë sjellë trajnerët dhe si ne kam mësu ose informacion që ne kam dhënë, them kemi qenë shumë brezi mirë, se ka qenë informacioni shumë i vogël. Nuk ishim me përkundërshtarin, asnjë lloj informacioni, as fotografi, as video, as lëgjoj. Po, koha e shkuar dhe kjo ngelet eksperienca. Më thuaj qik, keni pas element grupi, në fakt. Edhe në eshe dijen, keni lujtë kundër Gjermanisë, keni lujtë, edhe me Anglinë arritë dhe lujtë. Me Anglinë, me keni pas në eshe të mirë. Në plan individual, cilë është në eshe, ose e jotja, edhe unë kam në eshe të mirë, po. Në gjohë, nësë po them për rezultat. Unë plan individual. Se kam pas rase, kam lutu mirë shumë, ka lutu ekipi shumë mirë, nësë kam po neshet mirë. Plan individual. Për fatë joj që më ka ngellë mua në kokë, i ka të dyja... Edhe individual edhe si grupë. Edhe kam lozu në Norvegji, me që se mba mëndë... Kam qenë aty. Në periud me Ande, me Tore, Ande, Flo... Kam qenë aty, 2-2, Bore Altini, penalti. Bravo. Po kemi u të bashkë. Ajo ka qenë ndeshja... Kam marrë për të parë ndeshjen, kam qenë të charteri. Ka qenë ndeshja më e mirë, nga më të mirat e mia. Ishte ndeshje mirë. Ka qenë ndeshje shumë 2-0, 2-2. Edhe si ekip, po edhe individualisht. Lutet mirë. Ishte nga ndeshjet e para. Ishte një ftoftë të mërshëm i papara. Shumë ftoftë ta kjo. Ka qenë nga ndeshjet e para të ekipit kombëtar, ku ekipi kombëtar ka luajtur pa komplekse, jashtë fushës vetë. Ne kishim komplekse edhe këtu. Sepse kishim atë inferioritetin nga e shkuara. Shpresa luajti ditë për parë, uraf 4-0, 4-1, Bari Sinani dhe. I kam pa të dy ndeshjet, se vrapa. Po ka qenë ndeshje, shumë... Altini ka luajtur për e parë të. Altini ka luajtur, tani se ja kujtova, e kujtoj me pasere. E kujtoj vetaj? Në atë periud, Shka këtë për Altini, për Altini për e parë. Lalja në atë, se unë këshu i them Lalja, nuk i them Lalja, them Lalja, luan dhe si mbrojtë si djathë, këshu e ka filluar të ekipi kombëtar, edhe ne lozënim që në mbrojtë si lirë, në duke se ka qenë... Rudi. Se mbaj mëndë, se jam i sigur. Po vata ka qenë pa. Kam qenë që në mbrojtë si lirë, ka qenë stoper që mund ke qenë Gjumba, mos ga bojnë Gjumba. Me dy stoper këni. Gjumba dhe unë rria pak më para. Midis dy mesfushorve dhe stoperit. Më dhe se ashu luonin dhe ata. Se lushi me flowën edhe me sushkarin. Edhe një moment caktuar, Lales, ata vetëm nga pristin. Quditrisht vetëm nga pristin dhe ne quditrisht e kemi lozër topin aqë shetë dhe aqë mirat ndeshe
për të habitur. Po kishim cilësi, thjesht na krijoja atë që mund ta bëjmë. Dhe ata luanin një mënyrë, vetëm një mënyrë kishin vënë në sulm. Luajnë ato topin mbrapa, pop, vënë në krah, edhe nga krahu godisin diagonal. Skos krahu. Tek një i gjatë që kishin këtu. Te flow. Flow? Po. E ai ai bori golin e dytë me rrugë, shu zhuar rrugë. Ai e ulte topin sos krahu. Edhe ai ishte, si me thënë, lis i gjatë, edhe Lala ishte i vogël. Një moment caktuar ka ndryshuar shumë mirë në atë moment profesor Astriti, në një moment caktuar e kapi Lalën nga këtu, e futi në qendër, futi para mbrojtës. Edhe më çoi mua këtu. Përgjithsinë. Edhe jo, ishte lëvizje fantastike. Jo, përgjithsinë thëm, për arsye gjatësie. Për dy luftim, sa ta kishin, thash, vetëm një mënyrë që ose në njërë, ose diagonal nga e majta në djathë, ose nga djathë më të majtë, ulin topin me kokë, më në kishin vetëm një mënyrë. Kalova aty pastaj dhe ka qenë ndeshje fantastike. Si angazhua si herë me treningun? Asnjëherë. Okej. Po pse vini, nuk e përqendrimin e duar, ke ca gjëra që nuk bëjnë. Jo, shko, un besoj me karakterin që kam. Po. Jam pak jo vetëm në pjesën e sportit, edhe okay. në çdo pjesë tjetër, jam pak perfeksionist. Duhet të kem gjërat perfekte. Dhe kur kam menduar në fillim fare aty hy treningut se vendosa të jetoj në Shqipëri. Dhe të jemi sinqert me mënyrën si e konceptoj unë të bëri në gjërave dhe mënyrën se po flasim këtu e 10-15 vjet për para, se tani gjërat mund të kenë, ose edhe më tepër, tani gjërat kanë avancuar, po si ishin para 10-15 vjetve, unë nuk e shifja, e dija që nuk do funksionoja. Ose opinionist. Po akte një nga nështëta persona që e aktiv për shumë vitesh në opinione, ose analista, diçka tjetër. 12 vjetë. Je, dhe më thonë, televizorët, sigurisht. Shiko, unë jam shumë afër me futbolin. Do të dëshiroja, së mund të them që se du atë pjesën e treningut, sepse tjesht i sigur që era e barit, sajrë. Vini, të pyta, dhe pse të pyta, nuk pyta për me nëzirë diçka, po, i largum s'ke interes me paka me shqiptara, po, të pakta, nuk i angazhuar shumë me futbolin e vendas. Me thuj qik, shef në ndryshema, si e shef futbolin sot? Atëra. Se po i bim gjerave pak ma atë. Jo, fillimet e mija si analist kanë qenë në kampionat shqiptar. Okej. Unë kur më bërë ftesa nga Shako Hoxha në Supersport, se mbaj më në vitin e sakt 2013, 2014, futbolin atë periud transmitoj shumë pak në TV, në televizion, ishte periuda që Supersporti ishte duke bërë revolucion në këtë drejtim. Dhe në atë periud mora situash ftesë nga Shako Hoxha, dhe kështu kem filluar, në që se mbarë mund ka qenë dheri sa ishte kampion shqiptar në Supersport, ka qenë gol pas goli. Po, më kam qenë punë atë kore. Ka qenë gol pas goli dhe gol pas goli në fillimet e vete ka me drejtu se Vilmën, Masha, kam qenë unë, bashkim Tufa dhe gjithmonë vinde një iftuar. Dhe me thënë, në fillimet e mija kam qenë... I angazhuar. Për 2 vjetë apo 3 vjetë e para kam qenë me gol pas goli. Okej. Pas taj një moment caktuar, të them të vërtetën, ishte edhe kërkesa ime, sepse, jo se u lodha, po kishe shumë pak për të diskutuar e futbolit në atë periud. Më shumë mereshim me gjërat jashme, me gjërat, sepse ato ishin faktor në atë ko. Të tipit prisheshin ndeshjet, kishte... Të marrësh, problematikat nërshme, jash fushë, po. Problematika që... S'kishe gjërat teknike për diskutu. Mua më bestisni. S'kishe gjërat... Pikrisht, unë marrë një inisiativ për të dalë një studio, për të dhënë kontributin tim, për të qeni drejt me atë gjë që the, me opinionin tim, po në momentin që unë s'kam asgjë për të thënë, unë s'jam as gjykatës, as prokuror, as nuk e di çfarë. Edhe në atë periudhë pastaj, historit janë shumë të atë. Mendova që më mirë të flasë për diçka... Që nuk e më shqetëso, po e shofë si të fujë. Të flasë për futbol, më për qenë të flisja për futbol. Bravo. Të shi... Futbolik e ekipi komtar është nërështë e rëndësishëm, shumë i rëndësishëm, dhe
Zbesoj se ke nej në shtys për qenë me në frego, se por mos me qenë pjesë aktiv. Krasimi këtë ekipë, shef në nëshimet të mlaja, me stranjere, me të ekipit, mjëra si luin, si shkan luit, apo si luin. Piket nuk ka zot që nëshonë. Piket janë marë, janë vënd parë. Absolutisht. Edhe është për tjeqë kapelen, me 4 gjujt e 5 gjujt nuk ka rëndësi. Ti do më thua është mua të më specialist, sepse nuk ka rëndësi të kesh ekip. Ma mirë se ti s'mund të thot shumë e shumë kush. Ka nërshim me nënë që ka... Se frima s'është kualitet, frima është diçka që të shtyn që ti ndërgjësohesh edhe të marrësh përgjegjësi. Po mënyra si luajnë, mënyra si vendosen, mënyra si mbrohen, tash me fjalë të mëdha kanë hyrë, po si mbrohen, si sulmojnë në dy aspektet. Mendon që, a mendon ti, unë e di, po njërin tim e di, ka dorë trajneri, duket dorë trajneri. Atëra, unë mendoj që që nga dita e parë, po filloj kur vendosa dhe mora përsipër për të dhënë opinion publik, kam vendosa që unë të jem i drejtë. Do të thënë mendimi im absolutisht mund të jetë herë i drejtë, herë i gabuar, është relative. Secili e shef atë gjën si thua në këndvështrimin e vet. E rëndësishme për mua Servin është që ti mos t'i hash akun me qëllim dikujt, sepse ndoshta pa dashje ti mund ta kritikosh dikë. Nuk ka njëri që punon e zbon gabime. Por e rëndësishme është që ta kritikosh sepse këshu me ndonë ti dhe këshu e shef ti, jo sepse ka një si prapamendim ose një qëllim tjetër mbrapa kësa gjeje. Dhe unë që nga dita e parë që jam futur kësa gjeje, ajo që i kam thëm vetës është që du t'i eshi drejt, pra atë që shef dhe ashtu si e shef. Dhe për irë të vërtetës, është e vërtet që kritikë, nuk kisha perceptimi jo të burë po perceptimi që kisha për trenerin një vetëm për në Shqipëri kuptohet kritiku është vetëm për keq kritiku është për mirë në Gjermanish është kritik për mirë dhe për kritik jetë i opinionist ti kritikon shef gabime po jef shef edhe Shqipja e ka opinionist këdan opinionit të tua për i të vërtetës fakti që si shatë dakor dheri diku me mënyrën si reja hyrit e ekipi komtar, mënyra si fryma që kishte që po kryon dhe mëllë, ose që s'po kryon të asë një loj fryme, moduli i lojës që nga dita e par, që unë thosha, mendimi imi ishte që s'ne s'luanim do të me trembrojca, sepse s'kemi kualitete, sepse s'kemi dy ansorët, aty nga mungon të, e kësha filloj që me panuqin këtë gjë. E tjera, në gjdoj gjë ishte mënyra si unë e shifja, pavarësisht sepse se dikujt i pëlqen dhe si pëlqen e, po qarën si e ka. Unë, kur del, ti do thosh mendimin tënë, unë s'mund të influencojmë nga azje. Ajo që të kthejemi të treneri aktual, ajo që a i bëri ishte, ajo që, jo se ne thosh se s'po thoshim në një qudit madhe, nuk ose po... Ne jemi një ekip i vogël, ne jemi një shtet i vogël, që... Anë du të kemi të frymë, anë du të kemi frymë, në posë patëm frymë, posë patëm një grupë të bashkuar, posë patëm një klimë të shëndetshme brënda për brënda, në kemi shumë të vështirë për të bërë sukses. Që do të thotë, ky zotria që në moment në parë që erdi shumë i thjeshtë, erdi me këmë tokë, erdi këtu, sa do jetoj këtu, do ndjej situatën si është tu, si është jeta, si janë njerëzit, dhe kryoj frymën, kryoj grupin. Unë sot, ajo që shofë kryesorja, në që se më pyet, nuk është mënyra që e dhe atë e bëri, atë që ne thoshim që s'mund të luaj me 3 mbrojtësa, do të luaj me 4, gjë e parë që bëri atë, po gjë e kryesorja është e aji, kjo zotëria kryoj klim. Shumë letari të rgojë dhe limitet që i kanë. I ka vendos mirë, i ka kërkuar, ka insistu që të luaj në atë mënyrë. Absolutisht. Unë po them, si filim, ti du të kryosh si trener, unë mendoj që ti du të kryosh klimën e mirë, du të kryosh klimën e mirë që edhe kur luan dhe kur s'luan, ti du t'i ishtë gati. Ajo është kryesoria, sidomos në ekipin kombëtar. Filoj të reguloj dhe pjesën atë që po ti po thoshe, pjesën taktike, pjesën ti vinde se cilit, ta vinde se cilin pozicion e vetë, sepse unë besoj reja e kapte këtë, si thonë, Hysajn në qëllën kratëmajt, në fuzin të më dhe e bëri, unë besoj që gjithë letar duhet jetë në pozicion e vetë. Ajo që bëri, ajo që ka bërë, Silvinja, ka kryuar frimën, i ka vënë gjithë letar në pozicion e vetë, dhe ka gjithër dy letar, e me dy letar bëri bingo.
ka gjetur Mitaj në kraun e majt dhe Hasanin. Po ke këti ke dhe Hasanin, se fustaj. Në regull, ishte pjesë e grupit, po them prurje të reja. Po them. Aslanin, trener, reja për Aslanin, thoshtë e nënë akora në prondo, nuk është gati akoma, thoshtë. Sot është për mua, është lojtari më i mirë që kemi në, për momentin. Po edhe Bajrami ka bërë. Kështu që me dy gjetje, me vendosjen e dur, me krijimin e frymës, shumë, më thënë, ore, kur i thua kështu, me gojë, çdo gjë duket shumë e thjeshtë. Problemi është që asnjë dy trajnerët e fundit nuk e bën. Edhe ky e bëri dhe un mendoj që bravo i qoftë. I takon 90% e meritës atij dhe ekipit. Atij dhe ekipit bashkë, sepse ekipi luan. Po çse flet për futboll. Ai kryesori, bravo. Çse flet për fushën atyre i takon. I heq kapelen. Unë blesin në opinion ose këtu ose diku tjetër thashë që edhe sikur të humbim shanse për kualifikim. Mënyra se si ka punu, unë ja bonus shumë, ja, mënyra se si ka punu, si kë ka thirë, kë ka fut në loj, si ka bën ndryme, si ka rështu, ka bën ndryshim. Unë kështu ka qenë opinioni im. Po si ka mund si dy ishat, shokët e tu, kam bën formacionin e komtarës periudës tyre, të dytë kam bën tyre. Edhe, që kanë thamë? It's about the time, ha? Tani ishë koha ime. Edhe Bogdani dhe... Gjellet Hadria. Jo, si ka mundësi, nga presionin, se e lapti. Po si ka mundësi, thani, ta ven vinë si nge le të hatëri. Mundë të pjotë është ata, ku se rriti prapë dhe pjotë. Jo, kjo. Në mund të ka fund formacion. Në dy isha që e periudës tate, se do vinë edhe tjertë, të dy të kam fund formacion. E di, do të rëgjë të shkam, më ka surprizu. E kam djek. Më bori për shtypje, që të dy ata, që kanë edhe shok më në gursit, kanë edhe shok tjerë në ekip, të dy të vune emin Cendebeku i parë. E thash, wow, nuk rrimë e tosë të ti. Nuk është punë presioni, nuk e të danjës. Ja, me shaka, unë këshu i dhe gëllë, mu si ka po presioni. Edhe, altin lala i madhë shumë, a i zemën e madhe, ka se e presioni. Unë po prisja rastin tim. Okej. Vim faka, i sot i e të rënjë ekipi këmëtare, dhe bosh një meqë në tate, më s'ja këthe resten, atë mund t'a lesh rezervë një njëri. Ja. Do bësh një meshën tatë. Do gjej, nuk s'doja këthe resten në të njëtim vënd. Ja. Gjithmonë, kam mënyrat e tjera për... Ok, vini, a disë është puna. Kur ishën të Partizani, pa edhe të Kuksi, unë e mundu me e kalumje me letartë. Jo më korruptu, jo me pas kompromisi që musë më takojnë si të rënja, si mosh, po... Mja lezu që i trurin, e pa të thënë letër, se cilit letër, pare mëri i bordit dhe shumë, do zini kapitenin, i preva letërët e vogla, dhe shkruni 11 më të mirë. Rini, a disë janë shpërënda në përdhome, në përëkshu, kuris, edhe bën 11. Edhe aty e mora vërë që isha në rrugën e duër, se kësha bën një gabim noshta, një gabim voglë. Nga 24 vota, që i këshin vota 11, më shefta si bën ato votat, Ku i lezova, tak, i lezova me shokët e mija, kështu me stafin, ishim në rrugën e duër. Kështu që, kur të thot dhe sportisti, kësha fjallin, të thot dhe të ishë bashkëlitari, që thot vini me ka këtu vendin, është krenari një dhe vlerësimi madhë vina. E rëndësishme për mua, sidomos, më tepër, Unë e lëvë, në shumë rast e lë anën profesionale më janë, mua më të interesohëm të për anën njërzore, edhe unë... Gjitha bashkë në paralelë. Më falë, unë anën njërzore e vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Dhe mundohem që me gjithë shokët e mi, ose ishë shokët e mi, ishë, në më thë në kuptimin e futbolit, sepse për që njemi shokë edhe besoj dhe sa të vdesin, do jemi shokë. Ja, po, shumë rëndësishë anë misore, shumë në ngushta dhe familjare dhe çdo gjë. Ajo për mua është kryesore. Shumë rëndësishme njërëzore. Është gjëja më rëndësishme. Pa tjetër. Të japë respekt, të jem aty për të sa erë të marë. Ajë sa ke mundësi. Ajë sa unë ka mundësi. Dhe kjo është kryesoria. Vim fakaj, me që s'ke dashë më bo të rënjëri, të është sot jetë rënjëri komtares. Dhe me bosh një mdhje që Ti vendosë si duhesh, unë nuk do flasë, asë një dhe se e një mojë altinë njëherë, një mojë që në muqën se nuk i gjeshin, do të shërora mërës të majtë, si thuti, e tha othë, qimi se së pëgjetë e mërës të majtë për Tiranën, i dhe ashtë i sugjerova ansi a gollin,
Jo se kishën e gjo, po e di që ka një... Ka një... E kam parë, kam parë. E. Kështu vini, e bo formacionin e këmtarës për ju dhe state, po... pasi klet, pasi dhe gjoje. Jo, jo, absolutisht, s'kam. Ja, po, kjo është për qefë edhe kjo ja. Mjë kënajsi. Tere, o qiri o strakoshës. O strakoshësia. Foti... sigurisht që asgjë më pak nuk ka se me beqen edhe më tepër kam më ka rënë se kam luajtur edhe me shpresën me Manja. Po foti. Foti Haxhi. Geri Çipi. Që këta e kanë harruar gjithë. Jo, edhe foto informacion. Është mbrojtësi është një mbrojtësi më i talentuar i ekipit kombëtar. Duke përfshirë dhe këta që janë sot, me një problem pak të vogël, që kur i deshte qefi, okay. Mund bënde ndeshje të klasit botror. Kur s'kishte qef, laj, nuk intereson të shumë. Këtu... Vede vetën tate? Ja, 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 aspet fjallë. Jo, do vendos një këtu, do flasë për këtë mbrojtësin djath. Mbrojtësin djath ne në fakt, periuda ime ka pas probleme. Ka qenë një periudhë shumë të shkurtër afrimi, po afrimi u dëmtua tole, po shumë e shkurtër ka qenë. Kështu që më duhet të vendos dikë që ka merita adoptu... edhe pse nuk është pozicioni po, ti kryesor. E adoptuar, po. Nuk është periudhë, po këtu e ka filluar, që është Klod Duro. Në periudhën që ne kemi lozë me Dosenën edhe atë më duket në atë periudhë ka filluar Klodi lozë në linjën e djathtë sepse Lala kaloi nga brenda, kaloi në qendër dhe këtu futej Klodi. Atëre, Klod Duro, Altin Haxhi, Geri Çipi, tu do fusur divatën. Okej. Okay. Rudi Vatën. Zgjidhe shumë mirë. Është profesionist. Kapiten ka qenë. Kapiten profesionist. Okej, okay, perfect zgjidhe. Atëre këtu s'kam fare dyshime sepse është është ai që s'do t'ja them emrin. Është Lala me Hasin. Okej, okay, shumë mirë. Dyshe paramorojtës. Të skela. Para tyre. Skela para tyre. 4-2, skela para tyre. 3-3 sulmit. Treshe okay, sulmit. Kemi rënë siklet më të shi. Po kjo është qik, kjo është qik problem. Jo, problem. Da problem sepse, e këtë shush, ka qen një periud ku... Pa tjetë, kanë lujtë herë njërë e tjetër. Ka pas numër, se po të nimoj. Për fatë mjek, aje periud dhe ju ka pas shumë sulmus. Ka pas një 4-5 veta që këtë të ishe, këtë të dëndroje, ishin letarët mirë. Nuk është jo, shiko, se problemi është që s'më korespondojnë pozicionet. Po mi më të ndroshti. Ti bëjë që duesh informacionin. Po tare, rështim, vendose, tare do të avën maj. Po. Rakli. Po. Një sulmus që unë besoj që kur ai është larguar, nuk besoj që me karakteristikat e ti s'kemi pas më. Po tjetë, është e vërtet. Fatkeqish. është e vërtet. Sulmus klasi. E kam panjë gjemënisë. Do fuzet dhe Bogdanin aty. Edhe pse duhet të vuaj çik në krah. Po do ta fuz aty. E drejta jote. Dhe imazhet përgjithësisht. Jo, normal. Okej. Do mërzitet çik buzhi, po tani. E do shi hallet. Do marrim hallet tjerë kurrisht. Tjetër një. Okej. Kjo ishte e gjitha. Okej, vim fake. Falenderoj nga zemra që erdhe dhe shpenzum pak kohë bashkë. Faleminderit. Edhe më nomi, kuptimin e kësajt, a ishë të theti, duhet e pak aktualje, po nuk më tërek shumë aktualje, sa më tërekin historite e miqve, njërëzit që kanë thonë, se i kanë arru, kjo është gjithë idea, po që nuk njërot aktualje, po nuk mund të shoftin rrug, bëj një podcast, po them si shemull, të njëroj një shokun tim që ka bu sakrifice, ka rrit me, me ato loje që ju të rëgut, ti e zonjë i qofte asë të afizin e për të mbajko, edhe të kaloj sepse kjo brez është interesum për x letar që i lunë sot. E ka kjo kone, vetë pa tjetër, po për mu shumë rëndësishme me ju këthy gjërave si shkanë qenë, edhe
mesazhesh për të tjerët. Që misioni jot Skënder për ide vetë është genial, ideja ishte fantastike për të rikthyer këtu shumë emra, ndoshta dhe shumë që të haruar se ne deri diku na zhdën shansi që flasim dhe fakti që dalim publikisht në televizor na mban pak gjallë, po ka shumë njerëz që kanë sakrifikuar për këtë ditë ku jemi sot në futboll. Momentet e mira me këtë lloj njerëzish, me këtë lloj kategori njerëzish. Nuk e ndaj me njerëz që s'kan asnjë lloj aktiviteti, asnjë lloj karriere, edhe kanë hyrë në futboll asysh kanë hyrë dhe marrin gjithçka. Unë personalisht thjesht dua që njerëz që kanë kontribuar në sport, kanë sakrifikuar, kanë arritur suksese, të ndërmethën aty me shumë sakrifica, më u rikthy një herë dhe më ashtu. Po pikërisht jo, kjo është edhe ideja, prandaj thash që në momentin që çdo njeri e thret, ai kuptohet që emocionet të shkuarës nuk vdesin kur, por që është shumë e rëndësishme që ta lidhësh dhe me të tashme për arsye, sepse edhe çdo të ftuari për mendimin tim thonë jep një vlerë kur e thot një mendim për të tashmen, sepse thash unë dhe ti mund të dhënë rasti për fat apo çdo të si nuk e di që kemi mundësi ta themi fjalën tonë edhe për të tashmen. Ka shumë nga ata që s'u shkërkuar kur një mendim. Po pa tjetër dy virale gjithë brezave, po ajo që thash jërë meritojnë ata që kanë dhënë gjithë shka, kanë marrë shumë pak, edhe ajë sa ka mundur të marrë respekt gjithmonë. Ajo është rëndësishme që mos të harojmë dhe të respektojmë njëri tjetin. Vim fake, falinderit, edhe në barësi e suksese. Gjithashtu. Falinderit.